Shikosë nderuar televizor qytetarët Amerikës, jemi pra këshu në emisionin Thank You. Të ftuar sot në këtë emision kam një artist që është këngëtar i rrallë. Është i rrallë pasi jeton në një trev shqiptare që ka patur dhe ka problemet e saja politike, do thosha sociale, por edhe në fushat e tjera. Por kë këngëtar i ka kënduar maleve kreshnike të Malsisë. Ju ka kënduar historisë të lavdishme të atij popullit të asaj treve. I ka kënduar heronjve kombëtar, por dhe heronjve të asaj zone. Ju ka kënduar dhe vazhdon të këndoj jetës të Malsisë në përgjithësi, bukurisë natyrore. Ju ka kënduar intelektualve dhe vlerave të veçanta që ata kanë dhënë në jetën e asaj zone. Ju ka kënduar edhe juve të nderuar mërgjimtar. I ka kënduar rinisë, ka kënduar shpresës, i ka kënduar edhe Emina Qulmullës. Ka marrë pjesë edhe në sebebet, gëzimet, në dasmat, në fejesat. Ka marrë pjesë edhe në koncertet të ndryshme që janë organizuar në vendlindje, por edhe në Shqipëri dhe në Kosovë. Ka marrë pjesë në shumë aktivitete të ndëruar teleshikues. Është një artist që po thua se u bie të gjithë veglave muzikore. Kote fundit është bërë pjesë e televizorve në Shqipëri dhe në Kosovë, ka filluar dhe të moderoj pra shohë të ndryshme. Është i pranishëm, është i dashur, është i thjeshtë, është vetvetja, është një person që më shumë se kushdo tjetër në vendlindjen e vetë, i ka dhënë dhe vazhdon të japin shpresë jetës që është aty. Pasi ato hallet që kanë njerëzit, duke dëgjuar këngën, duke dëgjuar zërin e bukur, brillant të këtij këngëtari, marrin shpresë, marrin vullnet dhe kanë dëshirë për një jetë më të mirë. Është një këngëtar shikues nderuar që ka krijuar personalitetin e vetë, ku ka gëshëtuar me mjeshtëri të rrallë traditën e modernën. Është një person që i ka kënduar në shtrirje, në hapësirë dhe në kohë shumë jetës të kësaj treve. Është duke bërë një epokë, e do të vi dita që mbas shumë viteve, pasarësit tanë do të thonë, epoka, kënga e Nikollit Prellës, të cilin unë e kam ftuar sot në studio. Mirë se ke ardhur, Nikoll. Mirë se u gjeta akademi. Është një kënaqësi, një nderi, një respekt që t'ju kemi mysafir këtu në studion tonë, pasi edhe për faktin keni munguar komuniteti shqiptar për shumë vite, dhe mendoj që shikuesit do të kënaqen me informacionin për jetën tuaj private, por edhe për këngë dhe bukura që do të dëgjojnë ata sot në emisionin, sepse emisioni Thank You është i kreshëtuar dhe me muzikë. Kënaqësia ishte imja, të falenderoj shumë për ftesën, për interesimin. Kam knasi dhe emocion në të njajtën kohë, sepse u bënë shumë vite që se kom prek këtë rafsh për cilin ka pas marrë mali shumë. Është mirë edhe për shikusit, jo vetëm të, sepse ata që janë nga Malsia, e dinë se kush është Nikoll Prellaj, por edhe për diasporën përgjithësi. Rënjët e Nikoll Prellës pra nga cilë fis ju vini? Atëherë, unë vinë nga bekajt e Trieshit. Trieshi ashtë i Malsis. Aty në vendlindjen time kam kryer shkollën filore, shkollën e mesme kam kryer në Tuzin e Malsis. Hapat e parë, naturisht, i kam marrë në vendlindjen time, po ashtu në shkollën time, në familjen time. Këngën e kam trashëguar nga askush tjetër pos nga babai im. Këngë i them ne për krye krahu. Besoj e ja ke ti e shumë vite në këtë komunitet dhe ke has në këtë lloj këngësh. Shumë herë kemi transmetuar ne. Atëherë, domethënë këtë këngë babai un them gjithmonë që babai është ai që më ka futur në këto ujra të këngës përmes kësaj këngë tradicionale për krye krahu që është nuk është kjo është më shumë se këngë. Është diçka që që identifikon melosin, ndoshta gjithë melosin, ka gjitha elementet e një melosit
të pastër të aty në pjesëve të aty në trevave. Cili është edukimi juaj profesional? Unë kam kryer Akademinë e Arteve Figurative, drejtimin pikturë në Prishtinë. Zdi, a mund them, jam piktor nëse s'kam bërë jetën e piktorit, por kam bërë jetën e këngëtarit. Po me gjitha ta herë pas herë kam bërë edhe pikturë. Po në pikturën, çfarë fushë keni pikturuar? Atër kjo është një pyetje shumë interesante. Kam bashkëpunuar me një kompozitor shkodran, tashaj nuk jeton ma Nazmi Lishi, dhe më thoshte, punonim në shpinë time në muzikë. Nuk mund të kuptoj këtë ti në muzikë e klasikë, kurse në pikturë e modernë. Nuk mund të kuptoj një person të jetë në një artë ndryshëm, në një artë në tjetër ndryshëm. Do me thanë, unë në pikturë jam qasë elementeve moderne, krijimtarisë moderne, sepse jam edhe i shkolluar në pikturë, kurse në muzikë, si që dini edhe ju vetë, prej folklorit dhere të populloria të urbofolik. Mi, kjo nuk është shumë interesante për pytin që ka bëzotëria, pasi juve brënda muzikës kini një harmoni shumë të bugur të mirë dhe të shatë traditës me atë modernën. A që sako moderne unë, e mbështes gjithmonë në traditën tonë, shumë të pasur, dhe me do e mos duhet të mbështetemi në traditën tonë. Më më ka ndihmuar shumë, e që ka këmë mësuar në pikturë, më ka ndihmuar në këngë. Dhe ndo një herë edhe e kundërta, do më thënë janë dy artë e motra, njëna me tjetërën të shumë të për afërta. Njëna ka ngjyrën, tjetëra ka tingullin, artë, ajo artë kjo. Po cila është puna juaj konkrete? Ju nuk kini një vend të punësuar? Jo. Unë pas studimeve u punësova në gjimnazin e Tuzit, dhe krahas këngë bëja dhe punën në gjimnas. Mirë po, kërkesat për këngën erdhen dhe ushtuan dhe nuk kisha mundësi që të merresha edhe me punën në gjimnas edhe me këngën. Dhe më desh të përcaktohem dhe u përcaktova për këngën. Çfarë roli lot kënga për ruajtjen e historisë? Prafërsisht 90% të këngëve të mia i kam krijuar vetë. Unë edukimin e mëllë si këngëtar e kom marrë në Kosovë dhe në Prishtinë dhe për dalim prej Shqipërisë ku punohej me amatorët, profesionistat punonin me amatorët, në Kosovë kjo nuk ndolte. Me amatorët leheshin më bazdorë dhe gjendeshim para dy rrugve, njëna ishte që të këndonim këngë të huaja, tjetra rrugë ishte që të provonim të kryonim vetë, të bënim këngë për vetën. Dhe Zoti më pas ka pasjell një talent të cilin e kam zbuluar detyrimisht dhe gjatë gjithë kohës do më thonë kam kryuar këngë. Dhe këngëtari popullor i këndon kohës e cila e rrethon. Dhe koha e cila në ka rrethuan e si këngëtar gjatë viteve e dini ju shumë mirë. Luftrat, maltretimet, persekutimet, burgosjet, mërgimi, fukaralekut, gjitha këto dhe unë dhe kolekte e mi ju kemi kënduar këtë një, pra historis, persekutimeve, burgosjeve, maltretimeve, kurbetit, bile për fatë keqë kurbetit i këndojme dhe sot e kësa e dite. Me rrasin e 100 vjetorit pavarësisë Shqipërisë, kënga që kënduat juve në bashkëpunim me këngëtarët në Kasetë Tushën, Ilisa Qirin, Selami Kolonja, dhe në Keleda Arifi. Pra ishte një bashkim trojesh, më flasësh pak. Unë si këngëtarë, po dhe malësia si trev, me ndoj që underu me përfaqësimin tim dhe të saj, për mes me dhe treva ime, në këte këngë, e cilja u trajtua dhe si hymni i 100 vjetorit. Tekstin e ka bërë i Malli Agim Doqi, muzikën Edmond Gjulali dhe do më thanë interpretuam ne 5 këngëtarë të cilit prezentonim 5 rrafshe të ndryshme të shqiptarisë. Dhe kjo këngë pati dhe ka akoma dhe sot e kësaj dite shumë jehon dhe ndihem i nderuar që jam pjestari i këti projekti.
Juve i keni kënduar edhe disa personaliteteve intelektual të zonës të Malësisë, siç është Gjergj Daku, është Adron Luca e të tjerë. Cili është roli nëpërmjet këngës që ju keni sjell jetën dhe aktivitetin, vlerat e këtyre personave? Kjo është që t'i nderoj përmes këngët personalitetet të cilët kanë dhënë shumë për trevën time, është detyrim. Dhe aq sa kom pason mundësi, jam munduar që t'i respektoj përmes këngës time këto personalitete dhe vërtet është një detyrim jo vetëm imi, po i të gjithë neve që t'i nderojmë ata që kanë kontribuar në rrafshet të ndryshme për kombin e vetë, për vendin e vetë. Cili është mendimi juaj për rolin që duhet kishte, pra interesimin që duhet kishte shteti dhe shoqëria për një këngëtar, pra si që një juvec? Si që dini, unë jetoj në Tuzin, e Malësis, e cila është nën Maltëzi, dhe unë jetë që nuk kom pas mështetje, por gjithë kohën kom pas pëngesës si këngëtar, ka ndodhë burgosje të numërta, vetëm e vetëm pse i këndoja Dexhën Lulit, pse këndoja Shqipëri, Mojna Naime, Kosovë, Mojna Naime, vetëm pse i këndoja historisë time, pra kom qenë i dënuar dhe i burgosur, dhe kjo është përkrahja që kom pas prej shtetit ku kom jetuar.